رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا. Pyetja po argjendëruara që ka arritur këtu në rubrikën pra dërgo mesazh është thotë kështu: selam aleikum. Deshta me bo një pyetje hoxhës të ndëruar, unë të t'i fali 5 kohë namaz, kam djalin 8 vite, po ko qef më mësu, thot, po a ban aj më fal me mu bashk, po jo unë me dalë si imam, po drejt, dhët nga të afer, pra, për kjo është pyetja pare, kësaj dhe gjuse, pasaj pyetjen dytë vazhdoj me tuti. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi, rabbil alamin, wa afdalu salati wa atamu taslim ala nabiyyina al-amin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, falenderojmë Allahun xhalla shanuhu për udhëzimin e dhënë, salatet dhe selamet, përshëndetjet dhe duat, lutjet tona më të mira shkojnë për të zgjedhurin e gjithë bijve të Ademit dhe gjithë dërguarve të Allahut Teala, Muhammedin të virin Abdullahut, familjen e tij të pastër, sahabët, shokët e tij të ndershëm dhe për gjithë ata të cilët pasojnë sunetin e tij të pastër deri në ditë gjykimit. Nëse dy veta falen namaz me xhamat, jo vetëm për fëmijën, por kjo vlen edhe për të mëdhejt, atëherë nuk prin asë njëni për këtën e dyve në namaz. Mi po falen të dytë në një vi, imami rrin edhe e merë gjematin në anën e djatë. Kjo është fjale nëse jenë të dytë meshkuj. Nësa nëse është femër, atëhere del mbrapë. Prapa burrit të saj, ose vlaut të saj, apo prapa imamit. Do tëtë nëse e falen dy veta, meshkuj, një mashkull edhe një mashkull, apo një mashkull edhe një fëmi, atëhere kanë të drejt që të qëndrojnë të dytë në një vijë të safit dhe nuk ka nevoj që deli me gishta për para apo një kam për para për që të dytë falen në vijë. Dhe kjo është suneti, jo vetëm që lejohet për fëmijën e juaj, po kjo është suneti e pejgamberit a.s. që kur kishte falë namaz me gjemat së bashku me Ebu Bekrin, radiallahu anë, që në herën namaz të natës i bashkan gjiteshin sahabët, Resulullah s.a.s. e kishte marë, pasi Ebu Bekri ishte lidhë në anën e majtë, e kishte marë me dorë dhe e kishte qitë në anën e djathë të vetën, dhe ashtu e kishin falë namazin me gjemat. Dhe thëtë gjemati, nësi e në dy veta, që ndronë në anën e djathë të imamit, dhe të dytë jenë në një vijë dhe nuk ka nevoj që dele dikush për para njëri tjetërit, as imami, as gjemat, po të dytë janë në një vi. Vazhdojmë me telefonatën e parë për sot. Selam aleikum, përshëndetje, kush paraqitet? Aleikum selam, unë po pras nga Suedia, dhe i kom të pyke, dhe shta me pyke, pyke apor është a bënë me marë abdes, kështë në thonë, disha shkurta, në majit, kur t'i shmbanja, nëse që manë. Qartë. Po, pyetja dytë? Dëgjoni pyetja dytë? Si duket nuk nga dëgjon motra, por së dhe që tjetë pyetjen e parë e kuptuam. Pyetja ke e qartë, se a lejohet në banjo me majic të shkurt me marë abdes, jo vetë me majic, po edhe tërsisht me qenë i zbulun, nuk është penges për vlefshmërin e abdestit. Prandaj, nuk është kurfar pengese që me marë abdestin duke qenë me kritë shkurt apo me majic në banjo. Selam aleikum, kush paraqitet? Unë e tira prapë që më ndërpreje, pyetjen e dytë smujta me... Po, urmëmi. Po, tas, po, po përsh. Unë kur më ka njës mija, nuk u mujt me prej kurban për, të më thone, kam një djallë dhe një vajzë, e nuk u mujt me prej kurbanat, edhe tash si vjetë kësmet, tash verës, ku të shkojnë Kosovë, kësmet, inshallah, e komenin një prej. Po, a duhet me stiv një hoq, a duhet me bo njët diqka kur t'i prejsh, a qka duhet me bo? Po, motër, kemi të qartë pytin, e vijë përshëndesim, e selam aleikum. Falimin derit, ditën e mirë, selam aleikum. Aleikum, selam. Aleikum, selam, rahmetullah.
Pyetja ishte e qartë, prerja e kurbanëve është prej sunetit të pejgamberit alayhis salam për fëmijët e posalindur dhe për djem prehen dy kurbana, për qikën prehet një kurban. Suneti është që të prehet ditën e 7, të 14 ose ditën e 21 pas lindjes së posalindurit bebës. Nëse për shkaqe financiare, për shkaqe të mosdijes, apo për ndoj penges tjetër është vonu, jashtë të në ditve të sunetit, therja e kurbanve, që quhet akika, është e lejuar që edhe pas atyre ditve të bëhet therja e tyne, me njët, kuptohet, dhe me thonë, kurbani duhet të jetë konform dispozitave, sikur që kërkohet të jetë kurbani i bajramit, i kurban bajramit, dhe e bën njët o zotë që këtë kurban po e pres për filan fëmijun të cilin ja ke dediku Allah Ta'ala dënemën të ti, kurbanin e ti, dhe nuk ka nevoj që tjetë prezent hoxha, nuk ka nevoj që tjetë prezent hoxha në thirën e kurbanve, nuk ka nevoj që tjetë prezent hoxha, po ashtu edhe në thirën e zanit të fëmijut. Presionetit është kur ta mere prindin ndorë fëmijun, që më njëherë t'ja thire e zanin në veshin e djathë të fëmijut. Nuk ka nevoj që të bëtë ceremonie veçantë në lidhe me këtë qështje, mjafton që në veshin e djathë të fëmijut, me za jo të madhë, jo me shurdhu fëmin, po me za të ullët, me aletzu e zanin Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, deri në fund të ezanit ja rezën, dhe nuk është ceremoni që duhet të jetë prezent hoxha, që hoxhas mësën e mi adhan 20 euro, mi adhan peshkirin, mi adhan këtë po atë dhurat, mirë po prindi është obligim që nëse e mendor fëmijun e vetë, më njëherë mi arezu ezanin, e jo me prit ditën e 7, dhe sa thash për kurbanat, po ashtu therën prej prindit, është mirë vetë me e therë prindi, nëse ka mundësi, nëse jo mundet edhe një kasap me e bo këtë puna po t'i kusht tjetër, dhe me e kry këtë obligim, që ka thë Muhammed Al-Islam, njëri është i lidhur me kurbanin e vetë. E Allah, ishallah, i bënd të hajrit ata e vlatë tjera. Vazhdoj me tutje të ndërruar dëgjuhës 004144586903 dhe rubrika dërgoj mesazhe dhe me tutje janë të hapër për të gjithë dëgjuhësit dhe dëgjuhësit tona që dëshirojnë të i parashtojnë pyetje hoxhës të ndërruar Irfan Salihun nga Prizreni. Eselamu alejkum, një përshëndes dhe kam një pyetje për hoxhën, deshta me ditë nuk po paragjikoj askënd dhe nuk po du më ofenduat, por kam shumë dëshirë të di për disa që po veshin rroba si në Shtetet Arabe dhe disa motra muslimane që po mbulojnë edhe fytyrën, a është farz apo duhet më vesh qysh po i takon kombit? Allah ju shpërbleft. Allah edhe ty shpërbleft, dhe Allah na mësoft inshallah dijen e hajrit. Veshja është më rëndësi në Islam. Mënyra e veshjes është më rëndësi në Islam. Por veshja nuk është e përcaktuar me norma nacionale, ose sikur pyetjen që parashtron vllau dhe thot sikur që i ka hije kombit. Ne nuk jemi të kufizuar në mënyrën e veshjes me përkatësi nacionale. As nuk veshemi sikur arabët, as nuk veshemi sikur shqiptarët. Nuk pengon më vesh si arab mesin e arabëve, ndonë nuk pengon më vesh si shqiptar mesin e shqiptarëve, me teshat të cilat i ka pas populli i ynë. Por për fat të keq, sot shumë sende të cilat na kanë met si tradit për kohës e komunizmit vlerësohen për njerëzve si tradit kombëtare. Tradit kombëtare të ne kanë qenë tirqit, kanë qenë plisi, kanë qenë dimijat, kulet, dhe sot për fat të keq, asë një femën e jona nuk është e veshën me veshë kombëtare, të traditës kombëtare. Asë si ka jelekat e mëqme, asë ka atë mënyrën e veshjes së mëqme, sikur që i kanë pas për para nonat tona, gjyshet tona, që i kanë pas dimijat, kanë pas dolama, kanë pas veshje për para, nuk është pa asë një copë e tulit të saj, të lëkurës së saj,
Sot për fat të keq, as kuj nuk është duke I pengu miniqi I femnave të gjimnazove tona të shkollave të mesme, që vë ka bë Ministria Arsimit, njerës të cilët janë voajera dhe janë të smund për me pa femna të zbulume, u a kanë bë uniformën që femna të I ketë miniqat e veshën si uniform shkollorën dhe sa e luftojnë shamin. Shamia ka qenë dëm bëda dëm pjesë e kulturës tonë të këti vendit tonë. Qoftë tek shqiptarët katolik, qoftë të shqiptarët ortodoks, qoftë të shqiptarët muslimen, që të gjitha komunitetet fetare në popullin tonë e kanë pas shamin. Dhe veshja nuk duhet më ndërlidh me çështje të vendit apo të kompit, por duhet të lidhet sa është konform dispozitave të islamit. Dispozitat e islamit kanë parapar mënyrë të veshës, ajo është që femra nuk guxon jashta shuplakave të dorës dhe kombëve, në pas të zbuluar me pjesë të trupit të saj, dhe sa peqeja, ose perqe, që e quin të një mediat tona, tani është e huin popullin ton, për ndryshe populata jonë të kalumen e ka pas pjesë të veshës së vetë, Kontare, gjyshja jeme, jema larkë, nona babës tem ka qenë me peqe. Dhe të thotë, e mos flasë për gjyshet e babalarve dhe nonave tona, të cilat të gjitha e kanë pas perqen si pjesë të veshës së tyne kontare. Nëse marim dhe shiqem fotografi të trojet shqiptaren, të kalumen, dhe të qofim se shumica atyne femnave I kanë pas ftyrat e mbulume, përveç trupit dhe shamijave. Dhe kjo nuk ka të bëjë me traditën e arabve. As të Afganlive, as talibanit e as të kërkuj tjetë. Kjo ka të bëhe me qështjen e fesë. Dersa ky popull ka pas fejë, ka pas mënyrë të tilë të veshës. Dersa ky popull jenë mënu mënyrët të ndryshme të këtë komunizmit, mja largu ndjenjat fetare popullit tonë, për fatë keqja ka ndryshu edhe mënyrën e të mendumit, mënyrën e të veshurit, mënyrën e festimit, darsmave, darsma tona ku janë sot me darsmat e kalume. A ka qenë tradit popullit ton me dalë kështu kongëtarët, femnat me dalë para burrave me knua. Popullit janë, a ka pas këtë tradit, me hytësur lagjit, mesin e grave, e gratë të vdeshta, gjysëm lakuriqe, me dalë dhe mu përzi me burrat. Kjo ka qenë pjesë e traditës ton kongëtarë. Kur gjo s'ka të bëjë me popullit ton. Kjo ka të bëjë me kulturën e Miloradit, Jovanit, Stojanit. Kjo ka të bëjë me kulturat të uja, që ata I ka pas të kulturat. Një akrabaj e jave për më të regon në kuën e komunizmit, në fabrikë të apënëshim dhe e mora një shka shkuën bashkë me tëtët me një sërpë në një darsët, një afën me tonë familjarë thëtë, a I kishte marak me I pa një darsën të shqiptarve, dhe thëtë kër e qova në një darsën para fërsisht, si kur darsëmët e sotit, ku ishin burat dhe grabë për zim, ku pihi rakia, ku ishte muzika live, ku valzoni së bashku, ku femnat ishin të zbulume, Në dhe tha, kur dolem për darsëms, për I thomën ati, tash për thomën e Miloradit, për I thomën, Milorade, qështu do këty darsëma janë, tha, unë e lypa darsëm shqiptarë, unë nuk lypa darsëm të shkijeve mi për që fëllëshin shqipë, si që qëto I kemi na. Tha, I kishte merak me e po një darsëm, ala shqiptarë, që që kanë po shqiptarë, në konë burat e ndamë edhe gratë e ndamë. Eve, që kanë dalën për e shkijeve në darsëma tona? Në veshën tonë. Në pijen tonë, në shqimin tonë, në mendumin tonë, ka shi fejes. Një vaz gjo nuk në dalën prej tyne. Kështu në një sërve e di e sërbise ka qenë martu me një boshnjak e majlë mënd në e pat ataku në Munich të Gjermanis para 20 kusur viteve, më pat thonë kërë më martu me burin të me boshnjakun dhe kom shku të ta në familje të tyne, thëtë kur gjo nuk kom vrej dalim mes tyne edhe edhe neve, përvesë se thot, nuk kom pa derra në burrin e tyne dhe e kom pa që po e festojshin një fest që e quishin Bajram. Me qëto dyjat, neve po mundohem me shqiptarët e sotit me quit vetin, muslimen, edhe po konsiderim tradit komtare. Qëfa tradit komtare kem rujt në dasma tona, në deket tona, në veshën tona? Kujni të pa ju sot tirqi, kujni të pa sot dimia? Sot e kishe, shire, sot vend fmive, femnat hecin me qenë përdore, sot janë të vdeshura me askia, me miniqa, sot janë të përzime, sot për shambull para disa ditë e lezum, vetëm shkote mes me të ferizajt, sa femna e kalon shkollimin për shkak shtatë zëmis, jo legale. Dhe
e pyesin shkollat e mesme në përfirizaj, e pyesin ministrinë arsimit çfarë veprojnë me këto femra. Konsiderojmë që kanë qenë të smuta, edhe t'i fusim në riprovim apo të konsiderojmë se nuk kanë hënë shkollë edhe ta përsërisin tër vitin. Kjo ka qenë traditë të shqiptarë që femrat e reja me bo zina dhe me ndru partner e me shku natët e maturës që i bëjnë, do thotë mos të përzim atë që ka kemë pa në kodë komunizmit me kombi. Tjetër tradit kemë pas e tjetër sënt nuk ka bo sot shëqëria jo. Allah në uzoft, ja rabi. Allah e shëvlef, o gjëndërua, ne vazhdojmë me telefonatat shumë të atë radhës, vazhdojmë me tjetërën, pra selam aleikum për shëndetje, kush paraqitet? Aleikum selam, ma jam një motër muslimane, kisha një pyetje për hoxhën, se ka mundësi. Po, ka mundësi, urnani, cilë është pyetja juaj? Pyetja ime është kjo, e kam burin që 4 vjetë me diabet, edhe Ramazani nuk mund të mbaje, ka prëvu një vjetë ka mund, edhe ne regullisht të i qojmë atje në vendlindje 400 franga, për me jazan diku, për me pagu Ramazani, edhe tash, du të ati, a mi afton kjo shumë, edhe ku është ma mirë me jazan, a do një jetimi që kanë kush i shiqon familje vete i kanë kushtet e mira, apo që kush që është i smur, nuk ka familje, s'ka të ardhuna, disha me ditë pak ma mirë, si është ma mirë me në tregu. Qartë. Motore, kemi të qartë pytin e vej përshëndesin me selam aleikum. Aleikum selam, Allah ju është për dhe. Amin aleikum. Allah janë e coftë shokët të ujë, Allah e shalla e pastran për gjunahave, gjdo smuje, gjdo breng, gjdo gajle, gjdo fatkeci, për besimtarën, ka thë Muhammed a.s. është pastrim për gjunahave, edhe therimi me therë është pastrim për gjunahave, dhe shalla Allahu Teala është duke e sprovu shokën të ujë, se ka të pega me sëmë Allah e kure do rëbën e ti e sprovën, inshallah, bëhat për dashurve të Allahu Teala dhe pastrohet vazhdimisht prej gjunahave në këtë sprovë që e ka godit. Jënë mjekët ata të cilët konkludojnë a mundet apo nuk mundet, nuk e di niveli diabetit sa është, se ka disa loje, ka për e tyne që janë të rëndë dhe nevojitet përdorimi insulinit, ka për e tyne që janë të letë dhe une kam në rrëthin tim shumë për e tyne që kanë diabetin tipit 2 dhe agjerojnë, përëndaj do të shëqu më një mjek muslimen dhe me kompledu se sa është mundësia për ta agjeru. Agjerimi është më i mirë dhe risa nuk dëmëton shëndetin. Nëse dëmëton shëndetin e vlaut, rrasi konkret shokot tuj, atër e kuptohet se islamin nuk ka me dëmëtu njerën, po ka ardhë me aletsu njerët, juridu Allahu bikum el yusra, wala juridu bikum el usra. Ashtu si qëtët Allah ta'ala, Allah i do në më aletësu juve e asësi më avështërsu juve, është mirë që ato vitrat të kompenzohen ditët e Ramazanit, nëse janë 30 ditë të kompenzohet me 30 vitrat e Ramazanit. 300 franga për Balkan janë të mjaftushme, inshallah, bilë ndoshtë edhe ma tepër zësa shumë e kërkuar për ta ushqy një të varfën dhe është kjo mirësi e juj nëse e jepni ma tepër zësa që është e kërkume dhe për pasi kanë fukarat të akrabave të uj dhe të gjithmonë në zeqat, në sadaka, në vitra u jibet për pasi fukarave të afërsis familjarë të akrabave të uj dhe nëse nuk kanë gjendjen e mirë, atëherë u jepet atyne, ndërsa nëse një jetim kombi këqyre dhe për e shëqën dikush, jo shko jepi ati i cili ka nevoj për ushqim dhe nuk është duke i mjaftu paraja e vetë për ushqim të nevojshim. Vazhdojmë me tjetërën, selam aleikum, kush paraqitet? Selam aleikum, jam një motër. Muslimane dhe ishë një pyetje për hoxhën. Por nani? Onë du të ushtoj si mjetë në pushim në autobus. E qish me e falë namazin në autobus? Si monen e në amonen me e shkuto veç fazin? Qartë. Po motër kemi qartë pyetën, përshëndesim e selam aleikum.
Hoqëndëruar, kemi shumë telefonate që po presin në rand, nëse ka mundësi sa më shkurt në base, pra dëgjuesit tanë po presin, po inshallah. Qartë, mere telefonatën tjetër. Pazërim telefonatën tjetër, selamu alaikum, kush për aqitet? Selamu alaikum. Alaikum, selam. Kush për aqitet? Dardani. Dardani, cilë në shpite ju e për hoqën? Ashtë emre Dardan, emre musliman. Po Dardan e kemi qatë pytën, përshëndesim e selamu alaikum. Pra emri Dardan është emre musliman, po marrëm i telefonat dhe vazhdojmë telefonatën tjetër, se duket pra dështoj edhe kjo, marrëm përgjigjet inshallah, pastaj. Dardan është emën që thua që është emëni më që mi Kosovës, emët e vendëve nuk prish punë me i vendosë. Inshallah, nëse nuk ka në kuptim të keqë, por është vetëm emën i vendit, inshallah nuk prish punë. Dërsa, udhtimi motrës që e përmendi të udhtuarit me autobus në rrugë edhe mënyrën e falës e namazit dhe si me i shkurtu namazin, i themi nuk lejohet për femrën me udhëtu vetëm, nëse udhëton pa mahrem, pa bur, pa djal, pa djal vllat, pa vjehër, nuk bën për një femrën me udhëtu në rrugë pa një mashku i cili është ndaluar martesa me ta. Unë përvrej, edhe këto kam një vrejtje, përvrej kove të fune që shumë prej grybeqive tonë për shenë gratë të tyne pa mahrem me udhëtu, edhe ma e keqa, edhe në haqë po vrejmë femna që shkojnë pa mahrem, e besa dhe është dëgjova që edhe medreseja për i qënë vajzat qoftë Turqi, apo qoftë në umra vendet tjera, po i merë, po i organizën, edhe mahrem i tyne, po pohën është simtarët e tyne, për e mëndoni, ose o gjallartë. Muhammed A.S. ka refuzu njërin prej luftës e ka këthy, dhe ka pytë, kër i ka të regu se grune ka qunë në haqë, ka thonë, a e ka në e mahrem? Jo, ka thonë, s'ka mahrem, po është me një grupë të sigur, e ka këty Muhammed A.S. prej luftës, dhe ka thonë, ti duhet më shku edhe menet mahrem për atë gru, e lema qështjen, Allah në rujt, si ku njeve sot që i besojmë njerëzve të sotit. Nëse Muhammed A.S. nuk e ka konsideru të sigur të femrën më uhtu me sahabe, atëhere, cili për njeve e ka të sigur të më uhtu me mu, me tjetër hoqë, apo me dikant tjetër prej kujtestarë. Është endalume për femrat me uhtu qatë ekskurzionet me dresës për Turqi, apo në vendet tjera, pa mahrem, dhe këtë duhet me e pas shumë parasysh motra tonë. Dhe sa, mënyra e të falë e namazit në rrugë, i bashkon drejken edhe i qinin dhe i shkurton namazit farze. Dhe me thonë, synetet bim të gjitha, vetëm syneti sabajt është mirë më falë, nësë janë mundësit edhe vitri. Përndu që nësë janë mundësit edhe ajo bije. Falen vetëm farzët, namazit, farze i drejkës, i qindis edhe jacis shkurtohet, bon, nga dyre qate, farze i sabat dhe akshamit nuk shkurtohet. Mundesh drejka, përshamull i jenë rrug, dhe është bon një pauz, ka kalu koha drejkës, lirisht kalu e kohën e drejkës, dhe kur të nalin atë pauz, e fal drejk edhe i qini të dyjat së bashku. Nëse dënë me e fal i qindin vak drejkës, se pauza është bo qatë here, në është me e marë i qindin edhe me e fal në kohë të drejkës. Mi pëthëm me shfuzu pauzën që mu fal në kam, dikun për jashtë me dalë dhe me e fal në kam. Por nëse nuk nalet, se mashallat e na shumica, edhe udhëtarve, edhe shoferave janë milerata, namazë për tane nuk bënë për shtypje heqë, atëherës mund është me e fal në autobuz edhe me i bashku drejken edhe i qinin, pashtu akshamin edhe jacin. Ose jacin e bjen vakt akshamit e fal akshamin edhe jacin kot akshamit, ose akshamin e shtyn dhe e fal akshamin edhe jacin në kohën e jacis. Do të takdim edhe të hirë quhet, të dyjat mund është me i ba. Me e pru kohën e dytë, në kohën e parë dhe kohën e parë me e qunë në kohën e dytë, Allah ti pranoft ishë Allah i badin. Selamu alaikum, telefonata radhës, kush për aqitet? Selamu alaikum, telefonata radhës, kush për aqitet? Mirë, Isa?
Mirë dita, ju lutem në kontaktoni vetëm për mes telefonit, mos në dëgjoni për mes radio, sepse zërë vjen me vones. Dëgjomi tani? Pra si duke të dështoj këtë e frana, vazhdojmë me tjetërën. Selam aleikum, kush paraqitet? Aleikum, selam, në kushim besë në mojtë për Gjermani, në kjo dhe vëzë në ndërëm. Po, cilën shpite juaj për hoxën? Po, e kam disi që për vëzë në ndërëm. Kësë më para një vitim ka pëtik baba. Qënë kriav të parën këtër, qalë të po të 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 E veta për dje burën me burë nuk kumujt me shku se burë ka pas në punu, e dhe atë nuk ma ka mojnë menje mundin. Ta të taran, asë nuk jemë falë, asë nuk jemë lukë, nuk kumë vetë, jemë kona të lekshë, si mërdi, si kumujt mundin që ozu me e rëfla. Ta shë të më kuptu që edhe është pëndalume, për du me ditë flogjës, a kumë vinë gjina që nuk kumujt me shku në vërën të babës. Po, fytja tjetër është, e kam nivojë të është djetësore, edhe për kodë dëshirë më falë në muaj. Në du me disi hodës, a i pranët namazës e a i shkën në rafdes, edhe falët kretë i shkën në mdrejkën edhe i kimin e falët të tjirat nuk mënës. Në du me disi hodës, a i pranët një dëshvëtore namazës, edhe të i banë gjitha në afjes me pasësi në shamin e kretë vëdojës. Namazë i pa tjetër du të më falë. Këto ishë në disi gjithë e minja. Po, motët përshëndesim, selamu alaikum, po që kemi disa telefonat të du t'in gadrojme, po? Vesh pak njerë që tu me. Shkurt, a është gjuna që s'ka marrë pjesë në varim të babës, nuk është gjuna që s'ka marrë pjesë në varim të babës, për arsujë se burën e ka pas të zonën, edhe unë e ceka ma heret se mahremi është pa tjetër me qenë për gru, për kundra zi, nuk u dzënë me uhtu pa mahrem. Do të thëtë në këtë punë është e lirë. Zanë meserën e dytë se farë vetëm drejken dhe i qenin, zanë namazë tjera, jo këtu nuk kemi kur farë arsujëtimi. Namazin nuk ka kur farë arsytimi, namazin nuk falët vetëm dy raste, nëse s'ka vetije, qoftë është budal, ose ka uk vetije, apo nëse ka vdekë. Të gjitha rastet tjera nuk ta hekin obligueshmërin ty për me falë namaz, qoftë i smund, apo ndoj gjende tjetër. I smundi, falët ullën, falët shtrim, për asë se si nuk gudzën me neglizhu obligimin e namazin. Vazhdojmë tjetër, selam aleikum, kush paraqitet? Si duke telefonata dështoj, vazhdojmë me tjetërën. Selam aleikum, kush paraqitet? Selam aleikum, jam mëtër nga Zvicra. Po? E desha me vetë hoxën në Najpiqje. Por, në një mëtër, cilë është pitje juaj për hoxën? Jam të punu në hajnin e pleqve. E dita me vetë hoxën ashtë, me punu në hajnë pleqve, se jena të e la, të shpëla e... Sen e kam njës qëtash para dyjave në fal, në këfi ka rruga Zotit, e disha me vet ashtë gjina a ju. Qartë. Po motër, kemi qartë të tjilë. I përshëndesim e selamu alaikum. Hajde, përshëndesim. Nuk është mirë femra me punu, nuk është mirë femra me punu me mjediset të përzime, edhe me shiqu vendet mahremeve të huja. Rësus aty duhet mi dhënë të harete, duhet mi pastruhe, mi ndërruhe, të gjitha nevojt e shërbimeve të mundshme. Është shumë mirë që të bëhet kjo punë, mirë po këtë le ta bëjnë ata të vetët e tyne, dhe sa muslimania nuk është mirë që të shërbeje të jo muslimani në këto punë për shkak të mirave materialet të kësaj bote. Edhe asëse si, komën edhe këtu të ne disa tjerë që punojnë përëndim në Zvicë konkretisht me pleq dhe ben pastrimin e tyne, avretet e tyne do të me shequa, me i pastrua sëndë. Për një muslimane, për hatët dinitetit, rrujtës dinitetit islam, nuk është mirë me shku një muslimane dhe me bo për shkak parave me ullë dinitetin e shamisit, namazit e dinit vetë dhe me i pastru një muslimanët. Nësa rasti i pastimit të muslimanve për muslimanve, kjo dalën, për arsye se është e nevojshme dhe alhamdulillah muslimanët jenë ata të cilët përkujdesen për të afërmit e tyne. Për me shku një muslimanën, jo musliman me la hatri pareve, nësa atë punë ka mundësi me bëti kush tjetër prej tyne, i themi jo, nuk bënë me punu një femën punë të tila. Vazhdojmë me telefonatën e radhës, selamu alaikum, për shëndetje. Aleikum selamu. Kush paraqitet?
jam një vla musliman nga Malizi. Nga Malizi, përshëndetje vla ndëruar. Dhe është me pyetë hoxhën dy pyetje. Pyetja para është, a mundet me na tregu hoxha prapërsisht kur pi vjen Ramazani? Pyetja e dytë është, unë i fali 5 vakte namaz, dhe është me vetë namazin farz, a ka dua pas namazit farz, më hanë me që duhet edhe më lutë. Allah që përbleft. Allah që përbleft, vaj ndëruar për telefonatën, ne vi përshëndesim i ty dhe gjithë dhe gjuhësit tanë atje në Maltezi. Mas pari për hajri qoftë Olqenakve, gjamia e re, marinarëve, nëse nëse zgabaj me një qershore, kanë hapja solemne të gjamis. Allah është përblev të gjithat atë cilët jenë posë sebep me e bo atë gjami dhe me i këthy në temelet e mëqme ku ka qenë ajo gjami. Zotë ishë përblev të gjithat atë që kanë kontribu, po dhe gjithat atë cilët kanë me marë pjesë me namazet e tyne dhe me heshu atë gjami me ibadet. Ramazani fillon inshallah dikur nëse zgabaj me 20 korrik inshallah, do tjetë prite që tjetë dita e parë e Ramazanit. Nësa pyetja e dytë ishte? Ne? Se? Për... Nëse më kujtuot, ja japit përgjigjen e shalla, kalim dytën. Në dëmë për natën tjetër. Selam aleikum, kush përgjigjet dhe për shëndetje? Aleikum, selam. Jemi kush... motë nga Finlanda. Po motë, cilë në shpilje e uaj për hoxën? Dhe nga të përstogjen gjatë namazit, do më thonë që do e që të bëj namaz, ku janë që do e rëmëhafët. Edhe dhe isha të përstogjen që ka do më thonë kjo? Fali 5 vakt namaz, fali namaz duhas. Dhe isha të përstogjen që do e që fali namazin, që do e rëmëhafët. Qartë, qartë. Qartë, qartë, kje pytjen, selam aleikum. Dhe isha të përstogjen një pytje. Por, në ne? Do me thonë, mësi ti thonë, ti bëj dua, ti kry namazin, ti ngrej të spit, dhe thonë këtu, Subhana Allah vë behemdihi, Subhana Allah i ladhin, La ilaha illallah vëndehu la sharike lehu. Thonë dhe, do me thonë, tira qka janë, a bon mos me bo lukje, dhe me thonë masa ne hitë, vish me shëto me thonë ilhamin edhe njëra këtyres. Qysh edhe njerë? E dyta, a bon qka? A bon dhe me thonë, mi thonë këto si janë, si kom këqyrë guroja e muslimanit, si janë për shemull mas të spitë si ngrehen, mi thonë ka një qinë herë si panë Allah u behemdeje, si janë këtira dhe me thonë, Allahumme salli wa sallim ala nabina Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Po po më do më thon. Po, çfarë është? Po më të ndëruar. Doa do më thon më shumë hiç, edhe veç mira fytyrës. Çart. Selam aleikum, Allah shpëlbej për telefonat për hoxhën nderuar. Tash më ranë mend edhe mesela ulqinat. Sa edhe një dëgjues më tregoi këtu një vim, tha se pa ka dua mas. Jo, ishte a ka dua mas farzit. Po, mas farzit. Ishte, se më ranë mend edhe më. Në bën halal dhe shë dëgjuesi. E vlaj Marizi, dua mas farzit ka, mundet njëri është i lirë me ba dua mas farzit, por nuk ka dua me gjemati, se kur që bëte një imami edhe gjemati. Dhe tëtë ngritja durve në njërë kolektive, ku imami bën dua dhe gjemati po ashtu e përcien me dua, në këtë njërë s'ka bë Muhammedi Alehi Salatu Veselam, s'ka bë gjemati. Ndësa, pytja motrës se i hapët goja gjatë namazit, këto konsiderohen prej sulmeve të gjinve, të shejtanve që mundohen me e sulmu muslimani nëse muslimanën e cila është në namaz dhe është mirë kur vinë mendimet e këqija ose si kur kjo që e sulman dhe e hap gojen e ka tha pejgamberi selam Allahu nuk dën nuk edhe e urren hapin e gojes të shtimin e dën me të shti njëri mirë po hapin e gojes nuk e dën se shaj e dembeliz dhe e humbjes e koncentrimit është mirë dhe sënet që të luftohet me këthim nënën e majtë, të këthejet koka dhe tri herë
me majt e gjuhës të pështyhet nanën e majt dhe të thuhet audhe billahi min e shetan rrajim. Dhe në këtë form në kam su pejgamberi sallallahu alajhi wasallam me lips rehim të Allahu Teala për shejtanit mallkum dhe ngacmimeve të tia. Dhe me botu a edhe në sejgje o Zot largoje këtë vezvese që mos të mësulmaje për me hapë gojen në namaz. Dhe sa lezimi duave shumë i mirë dhikrin për mburojës muslimanit e sende dhe mundet me ubo nëse si di përmen që edhe me marë edhe mburojën e muslimanit për para dhe me i bo ato dua për fshimja e ftyrës mas duaz nuk është prej sunetit të pejgamberit a.s. që në fund duaz me prek ftyrën dhe me bo përfundimin e duaz, kjo nuk ka prej sunetit të pejgamberit a.s. Vazhdoj me tjetën telefonat, selam aleikum, për shëndetje. Të zesha me ti të rëgjën për namaz për atë shpeve që duhet me fanë dhe mas të shpeve. E dhe pitin e gjemata, që ashtë ma një me rëzok të arabisht vinkë të... Më të rëndërua nësë kam mësimi zë pak më të lartë, sëse nuk për të gjohë me dhe shmirë. Për atë shpeve namaz, që duhet me fanë, e dhe mas të shpeve. Parat e spiva dhe mbas e spiva, po? Po, edhe ditën e gjumat, që do të tash mami me knojnë, me lëto. Që në sura? Parat e shme zinë, dhe kështu, do. Po, po më të kemi qatë, ju përshëndesim me selamu alaikum. Mi e pyti. Po, që fa du të me thotë parat e spiva dhe mbas e spiva? Parat e spiva nuk i, me një herë e ben, inshallah, ajetur kursin, mas falës e namazit e lezën të spidovën, Allahu la ilaha illahu al-hayyul qayyum, dhe i ngre të spit dhe kur t'i thu 99 herë 33 herë subhanallah 33 herë alhamdulillah 33 herë Allahu akbar e përfundon dhe thu la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kjo konsiderohet e 100-ta dhe kush e bën këtë punë, këta pejgamberi alayhis salam i falen gjunohet e tia po qofshin edhe sa shkuma e ditit. Dhe pyetja e dytë kësaj mota tha ditën e xhumat, cila sure është më mirë të këndohet? Dita e xhumat është ditë e surës Kehf, që pejgamberi alayhis salam na ka thënë se është dritë për besimtarin deri në xhumën tjetër. Prandaj surja Kehf preferohet me u lexu ditën e xhumat, sa është më rëndësia para dita mas dite deri namaz të iqindis, disa ka thënë deri namaz të akshamit është koha e leximit të surës Kehf. Këllën të e këtë telefonata tjetër, selamu alaikum, për shëndetje. Lemroma në radio të ndime, alaikum të lem. Alo, dëgjohemi? Shopë të zonë. Selamu alaikum. Alaikum, selam, kush parasitet? Parasit në të prezitve, dhe që të bëjnë një pytje hoqët. Por nëni? Dhe për mësi. A jam të zotit, unë dhe buri falëm, pashtimi të martuëm që ty vitë gjysh. Po, kemi një problem, me nënë që diçka e dinët janë duke në atër mund të kërqomi namaz në faqë, mund bjerë me qajtë shumë, dhe sa burit, atë shumë është ketë, sa që vjerë dinë atë shkallë sa e prishë namazit, përshka që fillon pani përshve edhe urinon namazë, është takë problem shumë, dhe sa kur tjetë që nga me përfundon, është në gjendje si maherën. Qëtë më ndonë vëgjën këtë rast? Qartë. Po, më të ndërruar, e? Veç pak qëndron linë, motor, a e në linë? Po, në linë. A kini ondrat këqia? Unë shumë kam. Qëtë shumë kam ondrat këqia, së vëllë Allah, se në auto nuk zë alë furë në këshyrë, këtyrë nuk zë në këshyrë. Tamam. Kam të për frikë të ti. Dhe sa jesë që shumë i stresun, që shumë i nërvas, edhe pse unë kënej Kuran, di Kuran me lezu, se një ovë dhe të burin, dhe dhe të kumë fëllu me mësu Kuran, në mësu shkronja, vetëm e vetëm që sa më shumë më mbrojt prej këtëre, dhe pse asë një vëtë që kemi shku, kemi vendos me i përbol kësoj qëtote, po shumë janë duke në të mu, po që edhe si ishak në rman, në banet ku jemi, ku që me më gjesë në ahusin. Nuk ka kur kush këto, vetë ma jetëm dhe burin edhe një vajtë në kemi. Hupin preshat, vëlla, nuk i vjesh pak frikë, po kemi vendos me i përbalu, po se komenton, që ka mund na me do, di shka, qartë, qartë, motor, qartë.
Mirë me ke qartësu situatën, Allah ja u lehtëso. Po, më të ndërruar, neve përshëndesim, selam aleikum. Ju do të dëgjoni përgjigjen nëpërmes radios. Allah shpëlef, të ndërruar dëgjues, njëkohësisht mos dërgoni pra pyetje me SMS, sepse pra ka vetëm telefonatët e një pas njëshme, kështu që na bën Allah mirë, po mos dërgoni më pyetje përmes rubrikës dërgo mesazh, sepse është i numri i madh që kanë arritur deri më tani. Kështu që koha shumë e shkurtë dhe nuk mund të përgjigjemi të gjithave. Kështu që pra mos dërgoni nga tash tutje ma SMS-a, por ato që ka mbetë do t'i lexojnë në pjesën e fundit, inshallah. Në bazë asaj që motra në tregoj edhe shumë mire përshkrujti gjendën e tyne, dyshe që ka sulm prej gjinve, edhe të shpijës edhe të këtyne, është mirë që në shpit juaj të lëshoni në internet edhe të qëndroni që të dy së bashku dhe të dëgjoni Kur'an. Ka tash elhamdulillah shumë në YouTube të postume shërimi me Kur'an, janë një orë e gjysë, dy orë, edhe të ndëgjoni, për shembull është shërimi me Kur'an Ahmed El Ajmi, apo tjetër kuj, dikuj prej lexuesve, kam pa shumë në YouTube këtë ditë që elhamdulillah janë postu, rukje ose shërimi me Kur'an. Merë dhe lësho, do të thëtë, dhe dëgjoni, në mënyrë që nëse është edhe tek ju në trupin e ju, ndikimi i tyne, që jam të dyshu që ka ndikim edhe në trupin tuj, do të lodhë edhe inshallah do të largoje për asysaj s'ka mundësi me i qëndru dhe dëgjoni kohë të gjatë, periud të gjatë dhe lena po ashtu të natën Kur'an, tash janë në YouTube e kini komplet Kur'anin, ka 20 orë pandër prej mund me të lexu Kur'an. Lëshoni Kur'an natën dhe lene që tër natën kompjuterin merreni apo laptopin merreni në dhomën tuaj ku fleni edhe lëshoni tër natën le të lexoj Kur'an, kime pa inshallah se kimu lehtësu biidhnillahi ta'ala prej ndikimit të mallkumeve të cilët si duket kanë sulmuar shpinë edhe juve personalisht. Bëni dua namazet tuja, mos flini pa abdes, mos qëndroni pa abdes, lexoni dhikrin e mëngjesit dhe të mbrëmjes, shkruaj në Google dhikri mëngjesit dhe mbrëmjes, aty të paraqitet se çka duhet me lexuar në mëngjes dhe çka duhet me lexuar në mbrëmje. Do të thotë, mos e anashkaloni dhikrin e mëngjesit dhe të mbrëmjes, jo vetëm për ju, por për çdo musliman vlen kjo. Dhe mundoni me qëndru gjithmonë me halal, nëse kini në dhëmë fotografi që përmbajnë shpirt, janë skulptura apo piktura të shtazve, shpezve, njerëzve, largoni prej dhëmës dhe prej shpis të uj, mësi lini që të shien se aty ku ka fotografi të qenjeve të gjalla aty nuk futen me laqët dhe provonin do më thënë këtë mënyrë shërimin, nëse jo atëherë duho që inshallah nëse jini në Kosovë apo në Maqedoni kur të vini të dikush për hoxhallarëve ton të cilët merren në mënyrë më aktive me lexim të Kur'anit në rrugje që më lexu Kur'an edhe shtoni duat në sejdë dhe në namaz në mënyrë që Allah më adha shërimin. Këto sende largohen por lyp pak sabër e këtë sabër për e vrejti ju Allah ja ushtoft inshallah sabrin. Vazhdojmë me tjetën telefonat. Selam aleikum. Dhe në kush paracitet? Në pa një kam një pytje, e kam një gjarë 4 vjetë. Pa? Shumë pak full. Kërboni një këm prej, po bëhet shumë në vëzë, po së të shumë dhe tonë, sa për shumë dhe fjonë, që për i hukë. Kësha po së përshime të të hëgjëm, ka është një bëmë. Allah që përblendë. Po më të rëgjë, kim qatë, po? Po. Thëmë, drejten, unë kur kam qenë i vogël, kam qenë për atyne që e ka vënu të fullurit. Bile në herë baba boj ka i gara me mu, thë ke bibir bërën të kishe full me dhak, në ashta kishe full tash ma pak. Edhe një të probleme kom pas edhe me fëmijën të më dëvogël, dhe ku 4 vjetë së më ka ditë mirë me full, tash është të ku 4 qysë, tash elhamdullak ka nisë, më duke të do me marë damarin e babës vetë, po full pak, ma shumë se që duhet, edhe është liru. Kështu që nuk povrej në event për shqetsim, mos u shqetsoni në këtë qështje, por nëse vreni bëlbzime që nalet, nëse ka që nuk i qetë fjalë të aman, mos u shqetso. Por nëse vreni bëlbzim që tu full, për shumë vëse me thonë, baba,
baba, atër mund më dëshu këtu në tëse ka dëbaj me mësynsh. Dhe është mirë që më ju letëzu Kur'ani, edhe me Kur'an me largu mësynshin. A përndryshe nëse vetëm së pëtim mi shqiptu mirë fjalët dhe është vënua në folje, nuk e vrej që ka në shqetsim të kësum, se e kom pas une si i vogël dhe ka pas edhe fëmiu jenë i vogëli dhe elhamdulillah nuk len pasoja, në është ata une s'kallon pasoja, vësit më gashti me full ma shumë. Për është se kam pyt disa prej mjekve, më kanë thonë, tash mos tjetë si vetë lavdat, të fëmijë të cilët kanë nivel të zhuarësisë më të lartë se të tjerët, paraqitet ky problem, se donë shumë sende mi thonë, tungut i përzin kreta, dhe s'mundët asnjënën mas në me të thonë, si duhet. Inshallah Allah i ta bënë që shtu e vladin, inshallah është i zgjut, edhe i shijet hajri, edhe të ju si prind, edhe të musliman të përgjësi. Assalamu alaikum, telefonat të radhës, për shëndetje. Selam aleikum, vëllë e juve, selam aleikum e për hozën e ndërruar, sëpse i fam salion për aqitë të afri vidonë si nga Suedia. Aleikum, selam rëmëtua. Unë e kom vetëm një pyrgjë është. Por na. Jemë dëshim të orë që ne në përëndim dhe në të shqiptore, kur po shkojmë me po, që kom për rrëtë deke, po orësëm dhëve në ndryshme, për shamu kër i duhe zërbi të ashtë nësh, a i pak sen, shamu për në kohë që është nësh, dikush të pas me buët, bon, me përvejt kjo të që është t'ingëmën si keq. Më përvejtit do të përdojrëm ato një mirë ështërët dhe përdojrëm për shumë, kërë që t'ikon e thomë zërbi të ashtë nësh, dhe mojë për t'i në gjenet i shumë e dhe po në rogë. Por gjitho tjerë të të kërinë ndrës dhe njëri ju me përbet së përbet që a me thonë. Ka që hoqë, ju falimder dhe falimder të së shiva që këna shimrani dhe këna mësani. Zëtit të rojë më shumë e. Salam aleikum. Allah i shpëblef të dhjuve, vla. Êshtë e vërtet ata që e thasja të ne në përmejgjlisët e gjenazeve, kush kemë më pjek që që imë potu, i kemi kësi fjallë, kofë që shnosh burra, mi që dasha mirë, kofë që shnosh kofshën shnosh miqë tonë. Presunetit është mi thonë njërit kur që kanë edhe takon dikant që i qujnë të një me ngushlu. Unë nuk jem ithtarja saj për shkamon që shkruhet ngushlime për filanin, me për jam ithtar që të zbatohet suneti pejgamberit a.s. Aja është, walillahi ma ata, walillahi ma akhedh, inna lillahi wa inna ilahi rajion, të thuhet, dhe Allahut është që ka jepë dhe Allahut është që ka merë, ne jemi të Allahut dhe tek aj do të kthehemi. Kjo është për sunetit pejgamberit a.s. Të thuhet njëzë, e Allahut është ajo që ka jepë, Allahin e ka dhonë, dhe Allahut është ajo që ka e merë dhe ne jemi të Allahut dhe tek aj do të rikthehemi. Kjo fjalë që në përdoret në fatkeqësi dhe është mirë që të përdorët edhe për juve dhe për meje dhe për gjithë muslimanëve në mejlisët tonë që njërzit të mësohën me një fjallë të sunetit. Mirë po, nëse nuk ka fjallë që jedonë Allah Ta'ala, inshallah nuk është problem edhe fjallët si kur që i përdorën të ne, Zotë ju lash nash dhe gjanat të tjera. Për suneti është si kur që e thash më heret. Po, gjëndëruar, vazhdojmë me thutje. Selamu alaikum, për shëndetje kush paraqitet. Selam aleikum. Aleikum selam, kush paraqitet? Paraqitet me prezvitën një motre muslimane, i kisha një pyetje për hoxhën. Për lidhje të vllajin tem e kam gjermani, u kërcit mirë, me gruja një që mirë nuk shkon, për 4 vjetë dhe kina martuhe, alo pa u martu një të vetit para tash, me pekinë në tim, në ojnë atës me ime kam më prish, nëse me ime dhe bodhë këshu dhe me ime ashtu, i peke që të fjallë edhe nuk shkojnë ne e gru martu atë natë kur i bënëm da ashtë në restorant atë në minë njerë atë natë u përda djalimindës me djalimetezës edhe ma ti vjetë të që mi ndëhem i kështë e kitë andra qka ka mu bohe, qka ka mu le nga zërë e lidu është tash e nuk e bini probleme që tune atë mi nuk kanë që një atë 4-5 vjetë nuk ka i që madhe me grënë e vetë nuk do të shumë grënë e vetë dhe natën, shëtitën, prej si kështë të në teme kajnë në të bëmë, kështë të në kanë se njëre, si nuk
dina ku me shku, nuk kam më të nema kom, se me jam e koran, po të përknoj me koran, të i sëllë të fjallë, ama nuk o të bohi që një kërta. Atë shpis nuk a kon që të si vitan vjetën, po shumë vëzë të kanë, gruja u mërtu, miku dhe me një asë një të kanë, në me në vëmën lirë, bëve në vëmën lirë, në të marri në gradit e hojnë qa, shumë nga vetë i ato heke. Të dhe të vetë dhe shosën, që pa me ndimi me në në uqa për, në i do një këshimë, në shka në të ojnë. Qartë, qartë. Në të mundë, dhe shumë si të letësh. Në që të nga të nun jam, nun jam bom, jam ato kam të mi, në si jam me patët një ti, të të në smuj, sëm rrimë ma, sëm bën nga ere të në, se bën nga ere të Allah është i ma falë, lullut, s'kam me në falë, di që si jam moj, ka të jam moj, dhe natën, vjen, vonë, zume të atë kompjuterin, internet, do karta, do loja, në shoqni vendi të re, hajde o bu, hajde ilustracio, s'kam du, nuk du, s'kam kontakt, nuk du, s'jam, nuk jam disponit, me to kam mosi nga konkurse, me nga programak dhe me asoj shumë furë, me kura, pe te gra, pe të, nështë do këto disa konë, në përku shi të ka shukjeri, do kështë e ka unira, pe nervose, e në gruen nuk e do të shohi, në gjithë në temë, do tem se me ndodhi, asë mua, tëtë nuk patë në fali, i qështë. Ma motër a kemi qartë pytjen, do të dëgjoni përgjigjen për mes radios. Salam alaikum. Nuk është problemi vetëm e kësi lloj probleme që dëgjojmë, kësi raste kemi shpeshherë kur dëgjojmë, dhe është vështirë të përcaktohet prej këtuhet se a është në pyetje sihri apo është në pyetje vërtet mos vullneti apo mos afërsia dhe mos pëlqimi idealit ndaj vajzës. Këto sende është mirë të diskutohen, nuk e di djali a ka mundësi të rritë në telefon dhe të bëjë një bisedë me tëne në telefon, nëse ka dhe më thonë vullnet edhe mundësi, është mirë ajtë të rritë njëherë në telefon, numërën e telefonit e kemi në faqen zyrtarët Facebookut, Hoxhë Irfan Salihu, aty mundet me e marë numërën e telefonit, edhe dhe të thëtë me bisedu njëherë me tëne, me shqyqu njëherë problemin, me pa a është problem baza psikike, të mos pëlqimit, emocionale, apo është në baza të sulmit të gjinve. Ka mundësi me qenë përshka kësihrit, që mos me pëlqy partnerin apo partnerin e vetë, grun apo burin e vetë, dhe ka mundësi me qenë edhe përshka të natyres, se si ka pëlqy për ditës parë, po me zërë e kanë martu. Pëndaj, unë nuk përdu me thonë, me njëherë ka sulm gjinve, është minë me i borë rukje, me i ledzu Kur'an në të sende, po për thamë njëherë kisha pas qevë njëherë me bisedu me ta, me i vetë unë e disa gjana tjera, e pas të në inshallah në baza saj me dhonë edhe një këshilë më të veçantë, që ka mundësi le të thire në telefon, Allah ishë për bleftë. E ma jo që tash, le të thire dikur, mas programit, apo nesër, mas nesër, kur të mundet, inshallah, mundet me thirë. Vazhdojmë me tutje, selam aleikum, përshëndetje, kush paraqitet? Aleikum, selam, paraqitet një motër muslimane nga Gjermania. Po motër, cilën shpytje juaj për hoxhën? Alo, jeshtë problem, sa më në që ka vani pytje, i kam një tri pytje, më nëtë me ju përgjigje dhe shkort të hoxha, dhe i krej me ndesit, edhe i mramjet, ashtë një, për shumën, aty që e tohen ka tri herë, Bismillah e le dhe i reditu vilahi, ka tri herë ashtë një ti edhe në mramje me ta, që kol me nxet, edhe kur fillon në dhikri i mramjes. Kam? Qartë. Edhe pytja dytë, a mujna me boda vetë me fjallet e juja, që i pënin në legjerata, kështu që të kemi u të bazohemi, të kemi fakte. Qartë. Pytja tretë? Pytja tretë, urnani? Qartë, urnan tretën. Edhe e treta është pejgamberi alejhiselam i ka thënë Muadhit se çdo herë pas namazit ta bësh këtë dua, o Allah më ndihmo të të përmendi, të të falenderoj dhe të të adhuroj në formën më të bukur. A mund ta përdorë çdo herë pas namazit? Qartë. Allah është përblet më të ndëruar për telefonatën. Aleikum selam. Po, dua në Muadhit
mundesh me përdor gjitha herë sa është dua që e kam su pejgamberi alayhisalatu wassalam mahatet dhe mundesh me mësu bilash mirë edhe me mësu në arabisht edhe me thonë për nëse së mundesh arabisht atër lirisht mundesh me thonë në gjuhën shqipe. Ndërsa dhikri i mëngjezit dhe i mbramjes, dhikri mbramjes fillon prej qindis, dhikri mëngjezit fillon prej namazit sabahut dhe s'prish pun me i përsërit edhe atë që përmende edhe në dhikrin e mbramjes, ndërsa në davet alejohet me argumentu me fjalët e hoxhallarve, rasin konkret fjalët tona, gjithsesi lejohet. Për kundrazi, neve shpesh herë argumentojmë me fjalët e ulemave, me fjalët e sahabave, dhe argumentojmë e ka thonë këtë lafshi Albani ose Ibn Bazi, ose e ka thonë Ibn Temi, ose e ka thonë Ebu Hanife apo dikush tjetër, dhe lirisht mundeni qoftë edhe me përcjelljet e videove tona, derseve tona, ligjëratave tona që dikujt më ia dhon, me dëgju se çfarë thot filan hoxha në lidhje me këtë çështje, ndërsa ju inshallah keni më marrë se vapen sikur ju me pas bota vetin, se thot pejgamberi alayhisalatu wassalam et dalu ala alkhair kifa'ilihi udzusin punt hajrit sikur veprusi i saj. Nëse e ke udzu, ke tregu dikuj se ku mundet me e zgjidh një problem, është sikur me pas vepru vet ju atë pun. Allah e shpërbleft. Vazhdojmë telefonatën tjetër. Selam aleikum, kush paraqitet? Po, aleikum selam, jam një vlap i Amerikës që dua bazë dhe jenë për shpari kisha vetëm të thëmë se faleminderit për punë që boni e në përshëndet që vëzhe të ndërruar Franç Aliu është një ndërë më të mire. Kisha unë vetëm një peqë për vëzhen, kështë për të më shkur të ide e në peqë është kjo. Unë kom një si vetën, familje me po ki njëri njëtën e vetë kur nuk o falë për shpari, për diti të bojë dhe zina, edhe alkoholpin, edhe plakos, që është edhe najkeshëm. Mirë po, për që ino është kjo. Në ratë që të beshe njëri, unë për qembo si familje, am të konë shkujnë në barim të ati, edhe në njo, edhe dita, aj njëri, aj të konë ati njëri u për qembo barosit kë borët të musliman, dhe ose të falit dhe nazën gjëme edhe kështë më ratë. Faleminderit për për kohën e në më bënë Allah gjatë për këtë për selamu alaikum. Nëse kam mund të gojnë e në nëse mund përgjegjë të hoqëm pas një 2 minuta, shë falimderi. Po, dhe ndëruar, hoqëa ki qatë pytin. Ne të përshëndes me ty dhe gjithë dhe gjuhës e ta në Amerikë, Allah e shpërblet, selamu alaikum. Aleikum selam, falimderi. Për atë gjuhës e ta që më pas 5 minutave nëse zga bojnë, ne vazhdojmë telefonat tjetër. Selamu alaikum, kush për aqitet? Aleikum selam, partit nga nga Tërmonia. Po motër, cila në shpite juaj për hoxhën? Ato e përshëndesë dhe hoxhën i Franç Aliu, selam aleikum. Aleikum selam, cila në shpite? Pyqit e mija janë, për shemë pyqja parë ashtë, se ku një shtë shëtë e lasë të thonë, gruja e ka që lesin të kam të burrave. Qka ashtë për ato grafë për shemë që jënë ta për burrave? Pyqja e dytë është përshamun desi kush është haram përshamun me marë vetëm një gurë të tjesht me shku emni në vendijeni me dam për kushim për fmi përshamun me janë kushu fmive. E treta është një vaj ime e të një radhi, atë shën vetëm një radhia edhe dhe e se kështu edhe vetëm për Allah shumë. E ka haram ba një, që të kënë të të një, më ka një Allah. E treta qështë? Selam aleikum. Ka qeni Allah e saj një radio, dhe lëshon vetëm i lehi dhe kështë për feja, ka haram ba jo. Nuk është haram me bërë davet në përmjet radiove dhe me lëshu Kur'an edhe gjana tjera dhe ligjerata dhe sende tjera të njëshme që përkujtojnë Allah në talë, inshallah nuk është haram një gjaj t'il. E dyta e gurë, bivarët të cilat shkruat emni, sende lejohët me vendos gurë, është ndalume me vendos mermer, me ndërtu në bivarë, me po vendosja një gurit në cilat shkruun emni dhe mbi emni, për me edit fëmija ku ka varën, kjo lejohët se Resulullah S.A.S. ka pas rasta që ka vendos gurë mbi varën e sahabijut, për me akujtu
se është varri i filanit, se dhe mos në vende ku mujnë mu përzi varrezat, është e lejume mu vendos një gurë dhe mu shkru emni dhe mbi emni i të vdekurit. Dhe treta, gruja ka gjenetin të kanë të burrave, a vlen kjo punë për ato gratë së rëtjen nda, kjo vlen për gratë të cilat bashkjetojnë me burrat dhe i kanë bëhë hizmetin dhe i kanë kry obligimet e tyne që shduhet kash i burrave të tyne. Ka thënë Muhammed a.s. një gru që e falë namazin dhe kryn agjeron mujnë e saj obligativ Ramazanin dhe burri i saj është razi me ta, Allahu Teala i thot hyn në cilën për 8 dyrve të gjenetit të shëran. Do të thotë në këtë aspekt gruja duhet me u mundu me i bo i tatë dhe me e shiqu dëshirat e burrit të saj. Përse nëse është ndatë për i burrit, shalala e lecën në martes me një burr tjetër më të mirë, nëse në me të parin që është ndatë nëse kjo i ka kry obligimet qysh është dashtë ka shiti dhe sa është ka këzullumi ti është lëshu, shalat Allah të arë të të gjejë mirësin e vetë që i ka vepru për ta. Nësa e vlau që veti prej Amerikës, më mërmene se tash mëmi i dhanë përgjigje dhe ati vlaut, a ban me e falë namazin atyne që nuk fali namaz, pina, alkohol. Kjo është qështë diskutabile mesin e djetarëve për lansin e namazit. Mirë po, për të themën e mendimin tim, nëse nuk është për atyne që e mohon namazin, nëse nuk është për atyne që e shan dinin, e shan Ramazanin, e shan fejn, e shan pejgamerin a.s., për ka neglizhu, ka qenë dembel, ka qenë rob i epshit vet, jo rob i mirëfilt i Zotit, atëherë bën mja falë namazin e gjenazës. Por nëse e tin, po qëftë edhe baba juj, vlau juj, apo një afan tjetër familjari juj, apo një këshi, një musliman tjetër, e din se le që nuk ka falë namaz, po edhe ka sha, edhe ka sha din, e ka sha namaze, e le ka lezën alkoholin, thot po bën me pira kije, bën kështu ashtu, atë nuk bën me a falë namazin personit të tim. O, që vazhdojmë edhe me disa telefonatët të fundit, dhe pastaj do të kushtojmë pak kohë dhe mesazheve. Selamu alaikum, kush paraqitet dhe përshëndetje? Aleikum selam, Riadin nga Zvicma. Po, vllai nderuar Riad, cila është pyetja juaj për Hoxhën? Desh tani pyetja Hoxhës një apo andejohet a është haram, do më thonë, nëse une i kom 10 herën në Kosovë, edhe nëse donë dikush prej Zvicma, mi që 1 herën në Kosovë, unë një bo atë mundësi një adho 1 euro për shembol atje, am lejohet për shembol 20 franga ose 20 euro, mi thonën, a mi në 1.20 euro, unë 1 euro dhe më thonë që për ti bëj transferin kësu, me ti na 20 euro dhe më thonë. A është të gjithë kjo? E qartë. Po, la. Nëse ka mundësi edhe të përgjitë me madhën mas 2-3 minuta, së në moment për moment një më kumë dhe disa ta kalli mobilin dhe më komentarit. Po, dhe ndëruat, Allah shuvle, selam aleikum. Pra Hoxhë, besoj që të ta shkrua shpytin, ne vazhdojmë të repënatën tjetër. Selam aleikum, kush paraqitet? Selam aleikum, aki të dëfumim të Anglijet. Kam një të pite për Hoxhën, inshallah. Po, urnoni. Fytja parë është, si është për këtimi sakt, i fjallet la ilahi lallah, sepse në disa libra më është me lezu që dëshmoj se nuk ka të duhet tjetë përveç Allahit, apo se dëshmoj se nuk ka të adhrua më të dhe përveç Allahit. Që është fytja parë? Fytja dhjithë, dëshmoj të fytja parë, a lejohen shkrimet që janë kuranore që venet për mullë bukurimet në fjallet të kurani, në që të lejohen, a ka dhe në baza për gjëra, në qëse nuk e jodhët, që a dhe dhe bërë në këto shkrimet për shema, dhe në djeda, dhe në djeda, po që a dhe dhe ndodhë në to. Kurse, pyetja e tretë është, ma sa këshon, një sa kohë duhet që të futët një atësia për në falë, që në disa gjami në këmëngi parë të fërënë, që nuk jam shumë lehë njëre me djeda, po ka 20 minut ose të gjithoj, ma herët ose ma vërë, sa kohë dhe që në pyetjen e tretë. Vaj ndëruar pyetjen e tretë nëse ka mundësi edhe një sepse nuk ju kuptuam. Pyetja e tretë është, sa kohë mas akshamit duhet falë jatësia? Për shembull, në këtë moment dim disa xhamia
është diferencë e madhe, kështu disa orë para disa falim, disa falim më mëpa për shembull. Se dim a falim para koha apo çu të kodë shabë di, po çes është më shumë sa kohë duhet të jem mes akşamu dhe jacis, po do të fodi jacia. Qartë. Allah shpëlbej të nderuar. Selam aleikum dhe përshëndetje. Edhe këmë duke të lypi pak më vërë përgjigjën e përgjigjën? Ja, e tjetëri më. E tjetëri. Përkëthemi fjarës e shahadetit, shumë mirë e kështë shkruti. Atune është e dyta që e citove ti, ajo është la ma abu dhe bi haqqin illallah, që do thotë fjarë la ilaha illallah, do thotë s'ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahot. E jo vetëm me thonë s'ka zot tjetër përveç Allahot. Për du të përkëthejet, s'ka Zot që meriton adhurimin me të drejt veç Allahu Teala, kjo është përkthimi i shahadetit. Dhe sa zbukurimi i shpijave me levha, me ajetet e Kur'anit, nuk presionetit pejgamberit a.s. dhe ulemaja kanë folë në lidhje me këtë qështje, për ka për atyne që i kanë leju, ka për atyne që e kanë ndalu, unë jem për atyne që të them se nëse është diçka e pakt, ndoshtë edhe nuk prish punë, por nuk jam shumë i thtar që mu vendos shumë se disa për evrej po mendojnë se sjell bereqet në shtëpi nëse ka ajetet e Kur'anit, nëse e vendos si përkujtim për vete që me mja përkujtu leximin e Kur'anit diçka, inshallah nuk prish punë. Nëse don me i hek atëherë, ajetet e Kur'anit mundet me i djek. Dhe sa kur falet jatsia në Angli, nuk di. Tani në Kosovë, gjatë mëngjeve të verës është diku 2 orë largësia mes akshamit edhe jatsis. Atje në duhet komuniteti islam që i kanë ato takvimet, duhet të bazoheni në takvimet e tyne dhe ju nuk jepni përgjegjësi të Allahut Teala, por kompetentat që i kanë përpiluar ato japin përgjegjësi të Allahut Teala. Do të thotë bie mbi ata të cilët, përgjegjësia bie mbi ata të cilët organizojnë jetën fetare të muslimanëve në Angli e jo mbi ju. Andaj lirisht bazohu në takvimet e atyre muslimanve sunni, jo të rekatëve, sunnive, dhe inshallah të Allah të ala i e madhur e ki yzren, inshallah, dhe nuk je përgjësi. Dhe vazhdojmë pra me telefonatën e fundit për sot, selam aleikum, për shëndetje. Selam aleikum, jam një motër muslimane, a jam e misionin drejt për drejt? Aleikum, selam, po jeni drejt për së drejt, cila unë shpytje juaj për hoxhën. Kam t'i pitje për hoxhën, e para pitje është për shemëll, a hinë gjuna, se t'ja dhe këto vizet shti, pe e Maqedonia, vinë në Zvejcër, Gjermani, a hinë gjuna me përët kam për shemëll, ka e mërë për shemëll fëmija e vladit, her njonin, her qëtërin, unë e për ndërbët, unë edhe t'jam në fëmi kalabalëk, e dishtë që këtë pitje me ditën, shte e kam unë a hinë gjuna për shemëll në to. Motër, nëse kam mundësi edhe një pyetje, sepse nuk po e kuptojmë edhe qartë. Në çka ahin gjuna? Gjuna për shembull me hinja se ato që vinë të Maqedonisë këtu mi majtën, ka 3 muaj për shembull që janë që ju me viza, që të vizat i kanë hekën. Po. Shte njani ven, njani shkon për shembull, ven njani shkon qëtëre, qështu. Qartë. Dhe une për që ta bohëm nërgos pak me burin tem, po do kam haram. A di mi folë për që këtë qartë. E dita është për shumë kunata. Ben, unë jam shpe vete, kur dhe nuk të rëgjën dirë, hinë edhe shumë herë kam sona. Dë gjënë të tjera, unë tonë shumë nërgozë ashtu. Do nërgozë dhe palësit që të e palësit të rëmë pejme për i shokë ashtu në të gjendje. Disa është harama jo. Unë zdi shka me qish me ragua me ata dhe shka me tona sona. Qka bënë ju? Po e shqipitjet e mija. Nga të ndjera. Po më të rëgjemi qatë pytjen, neve përshëndesim e selam aleikum. Aleikum selam. Dhe njëherë të ndërrua të zhvuske ishte pytja fundit për mes linjës telefonike, pra së juje se ka dhe shumë pytje që po presin, pra në rubrikë të dërgohë mesazh, andaj mos të hymë në haka dhe atyre të zhvuzve, të cilët pra presin përgjigjet e hoxhës. A bënë, dhe më thamë pytja ishte, a bënë me ju full që mos më arë vazhdimisht mysafirat sende, është e drejtë e juja totale që mi u folë edhe duhet njerëzit të jenë të kuptushëm për arsye se e kam vrejtu në kështë shqetsim të grbeqit tonë për jashtë edhe është shqetsim me të drejtë që
nuk e kanë jetën e rahatshme bashkëshortet me pranun njerëz në shpit tyne, haki mysafirit është 3 ditë. 3 ditë ka mundësi me të arë dikush edhe me qëndru. Më tepër se 3 ditë nuk jeni të obliguam askuj me i dhanë konak. Dhe duhet musliman tonë me ditë këtë qështje dhe mësë me ardhë, me bo, me i rëndu akrabat e vetë, migjen e vetë, dajen e vetë, po qërtë edhe vlon e vetë. Derin 3 ditë është haki muslimanit mysafirlëk. Për më tepër, plotësisht keni të drejtë me i folë edhe burrit, edhe mysafirve që nuk jemi në gjendje me pranu mysafir me në qëndru kohë të gjatë. Është e drejt e gruz mu sjellë që shdojë në shpit vetë, mu vdesh, me hek shamin, me net me krish shkurt, edhe me pas jetën e saj të rahaqme me burrin e saj dhe fëmijët e saj. Përndë nuk është gjunah me kërku drejtën tënde për me jetu një jetë rahaqme në familjen tuj. Dhe pashtu është e lejume me i thanë njerëzët që dëgjenë edhe mundohet me partë fjallë apo me përgju fjallë, me vendos veshin të dera apo me dëgju kush që po fletë në telefon, kjo është haram e ndalume në islam. Tyne njerëzve që thë pejgamberi selam, nëse dikush mundohet me përgju muhabetin e dy vetëve që s'kan qef ky me një muhabetin e tyne, në ditë kiametit Allahu i qetë plum të shkrim në vesh të tyne. Ndë është e ndaluar përgjimi i bisedave pa dëshiren e tyne. Dhe kjo është haram dhe është e drejt e juja mi u fol edhe mi u thonë se nuk du që të vjen edhe të më përgjohje qoftë konata apo dikush tjetër. Dhe sa i vloj më herët që veti në lidhje me shumën e parave që me bë transfere parave e cila përngjan deri diku me sistemin e Western Unionit dhe sistemeve tjera bankare, për veti nuk po shof mundësi për me dhënë përgjigje, për arsye se nuk kam shumë guxim në lidhje me këtë çështje. Duhet thënë a konsiderohet kamat apo nuk konsiderohet, prandaj kam e lënë vllahun pa përgjigje dhe mos më shej për Kosovën në lidhje me këtë çështje derisa të ngjitësohet zemra jam me mua, atëherë e marr të drejtën mi u fol edhe të tjerë. Prandaj pa keq kuptime, nuk kam përgjigje për atë vllahun i cili veti më herët. Dhe pyetja duan që ishte aty nga Amerika, po? Të cilë e thamë pas disa... Ati ju përgjigje në lidhje me falen e namazit të lansit namazit. Dhe ke motra patë një pyetje që ishte kunata sa që dëgjon të dera. Sa që kjo fletë diçka një dëgjon të dera, tha që farë këshille. Edhe pse tha unë i tregoj e saj që nuk banë është rëndë, por përse ime dëgjon të dera. Ne e tërhekim vrejtën edhe saj motrës që të largohet për asyë se është një gjë ndalume dhe këto probleme zgjidhen me mos qëndrim të përbashkët, mos me qëndru me një vend me kunatën. Ndaj edhe kur pyetemi për ndarjen, a është e lejume në islam mundon njerëzit për familjarëve të tyre, ju themi jo e lejume, por është e preferume që gruja me e pas konakin e vetë edhe burri me e pas ma letë me bashketu me grumë, e jo atyne me e pas derdin që kam e mdëgju mu ky apo aj person. E jo të nuk është asë gjatë jetë përvec se me i dhanë këshilë, po këshilë më të madhe jepja burri që me të abon një konak dveçantë, në cilën s'kan me pas mundësi me të përzi të tjeret, por kime qenë ti e zaja e shpijës që kime pas qilëcin në dorë. Dhe të ndëruar dhe gjozë, vazhdoj me disa pytje, pra në pjesën e fundit të emisionit pyte hoqën, së bashku me Erfan Saliu, njemi këtu në studio nr. 3 të radiopindime në Prizren. Pra dhe gjuam disa pytje për mes telefonatave, që gjithsejt pra i patëm 90 telefonatat të inkuadruar, dhe shumë të tjera pra për fatë e keqë nuk patëm mundësin të inkuadruen, pra shpesojmë që herave tjera ndoshta do të keni mundësin. Pra pytje një motre, thotë, selam aleikum, nëse harrojmë pra bokalin ose diçka të shpluar natën, a ban të pim ujë nesër në mëngjes, në base po thojnë që nuk ban se një sëmuj shëtitët natën dhe bje në të kështu më rahë. Është pesunetit mbulimi i enve të ushqimit dhe të pijes dhe
nëse të ndodhë që së muhësh, mos e fajso askon tjetër përveç vetën tëndë. Edhej, tash alhamdulillah janë kushtet e lehta që njerëzit i kanë qeshmet dhe i kanë mundësi me mush të dytën, nuk isha me preferu me pi prej enës e cila ka qenë e zbulume. Pytja dytë thotë, nëse ke pas mardhenje e pastrohesh e të nesmen të të ki papastërti organin, a duhet me pastru apo vetëm me marrë abdes, a unë thotë po pastrohu në apet, se po tutna nuk po jam e pastër. Jo, lojt e ujrave të cilët rjedhën basë të epshit jenë dy, është meni edhe medhi. Medhi është uj i cili del i trash, por është i tejdukshëm, jem të full për meshkujt, i cili nuk përmban aram, nuk përmban gjyrë. Kjo e prish abdestin, por nuk e prish guslin. Nuk ki nevoj me marë gusën për gjithshëm. Por i përlyn teshit, të thëtë tesha duhet të lahet ajo pjesë ku ka prej kjo uja, po të ndronë tërsish, ndërsa nuk ka nevoj të merët abdesiri. Që e prish guslin dhe duhet lartë tër trupin, është uj i cili është i turbullt, del me forcë edhe përmban erë të randë, si kur të veve të prishta, kështu është përshkun libe të fikut, kjo është që e prish guslin. Me këtë uj, meret abdest i trupit, dhe më thonë lartë tër trupit, që quat gusëll, dhe sa me ujin tjetër, vetëm lartë organi, dhe meret abdesi dhe nëse ka prej teshën, lahat vendi apo ndrohet tërsisht ajo tre tesh. Rastin e juj konkret si keni parashtu pyetjen, nuk keni nevoj me marrë gusëll edhe një herë nëse keni vrejt vetëm se gjenitalet tuja jenë të lagura, por nuk ka ndonë me vru si kur që është në rastin e spevës. Assalamu alaikum, nga një motër muslimane, thot deshta me pyet hoxhën, kam probleme me mujore, që tri javë thotë më kanë nalë menstruacionet, deshta me ditë, a bam i bashku namazët, sa kam këtë problem, pra se jam këtë gjendje. Nëse janë vënu mujorët, nuk ka nevoj me i bashku namazët, i falë si cili namazën në kohën e vetë. Nëse vjen të i kje arsuetimin, nuk je përgjësi për i qindim, nëse të ka ardhë, ke falë të rejken, dhe vjen pas të hënë, ti më nuk je falë i qindim. S'ke nevoj me i bashku namazet, por e falë si cilin namaz në kohën e vetë. Assalamu alaikum, i përshëndes ju edhe hoxhën e nderuar, kam një pyetje, thot për hoxhën emri Roald dhe Alea, a janë emra musliman? Roald? Pra Roald dhe Alea. Heq, Roaldin nuk e di ku farë kuptimi që ka. Dhe kem përsej dhe ma herë dhe tash për e them, gjdo emrën që nuk di në kuptimin e saj, është i pavlefshëm edhe duhet të ndru. Edhe Aleja, e di që në për stadion e bërtasin Aleja, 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 me përse qëfar kuptimi ka Aleja, atë nuk di. Dhe nuk përmduke që është emën e cili ka kuptim në aspekt të islamit. Dhe islami ka preferu emënat e cilët kanë kuptim të mirë. Dhe të tëtë, nëse është i pa kuptim të tëre duhet të ndryshu. Assalamu alaikum, jam një dëgjuese nga Franca, e përshëndes juve në studio dhe hoxhën e nderuar, dhe deshta një pyetje hoxhës. Unë thot bëj namaz dhe dhikër, por kam problem me një mendje të keqe, thot më ka hinë mendoje shumë sene të këqia, dhe si kur donë thot me nëndodh një fatkeci dhe jam ka bona shumë vezvese në pastërti. Pastaj dhe desha të di, a janë këto prej shejtanit, apo në ismuj, se s'po më përngojnë shumë në jetë, ama në obligimin dhe Allahot deshta një përgjigje nga hoxha i faleminderit. Nuk i përngojnë në jetë, por ma shumë në obligimin dhe Allahot. Është vezvese e shejtanit, motor, është vezvese e shejtanit, dhe ne kur e lexojmë kulo dhe brabin nasa, të i thëtë, e ledhi ju esë visofi, sudurin nasi, minen gjimë në tihon nasë, a i cili ban vezvese në gjokësat e njerëzve, dhe është prej qenëve dhe prej njerëzve. Prandaj është vezvese e ti, thuj e udhë vila e minë shetan rëgjim, kur të vinë mendimet të tila, dhe mundohu me mendu mirë, Allah e të alargoftë këtë vezvese, cytjet e shetanit janë të pandalshme, aj nuk lodhët. Ledzoj dhikrin e mëngjezit dhe të mbramjes, nëzire prej internetit, qëndro ma abdes, dhe Allah e shalat rrunë prej cytjeve të shetanit.
Dhe një pyetje për sëri me emra, thotë selamu alejkum e mësale dotën nga Kashaniku, ju përshëndes ju dhe hoxhën e nderuar, dhe emri Duresa, çfarë kuptimi ka në gjuhën shqipe? Qysh? Çfarë do të thënë ka emri Duresa? Nuk e di. Nuk e di. Dhe pyetja e dytë kësaj motre thotë e zonës së Sabahit, çfarë dallimi ka me sezoneve tjera? Selamu alejkum. Është një shtojtë me cilën është ngjitur me fjala e salatu khejru min e naum, që do të thëtë namazi është më i mirë se gjumi. Bilali radiallahu anhu ja ka thonë pejgamberit alejhi salam një ditë namaz sabahut, e ka bashkan gjitë këtë shtojtë se shpia Resulullah se ka qenë e gjitë bashkë me gjamin e pejgamberit alejhi salam, është afruar për derës së shpisë pejgamberit alejhi salam dhe ka thonë e salatu khejru min e naum, As-salatu khayrun minan nawm. Namazi është më i mirë se gjumi. I ka thënë Muhammed Aleyhissalatu Wassalam, bane pjesë të ezanit tonë në sabah, këtë fjalë që namazi është më i mirë se gjumi. Do të thotë është filluar me Bilalin e pastaj është ligjësu dhe është vënë sunet nga ana e pejgamberit Aleyhissalatu Wassalam për umetin. Nëse ndrejk miqenina kësham njëtësi, nuk ka shtojtës të këtijin. Assalamu alaikum, jam një vlam musliman nga Gjermania, kam dy pyetje për hoxhën. Thot kam që 5 vite që më kap një ankth në gjumë dhe që 4 vite kam fillu të fali namaz. Për një kohë thot s'kam pas ankth mirë, po për sëri thot për më kap ankthi. Disha me di qëfar mundet me qenë dhe qëfar është ankthi. Dhe pyetja dytë prap ka të bëj me emër të emri Sara, që pa koptimi ka. Sara? Po. Emni Sara është emni i grusë Resulullajt sallallahu alaihi wasallam, e cila nuk ka pas fëmi Ibrahimi a.s. me tëne, e pas tëne ka dhe shtëllau të arë në fund në pleçnin e saj të thell, ja ka lind Ishakun. Me po konkretisht në gjuhën e mezopotamezve se qëfa kuptimi ka Sara, nuk i di në aspekt etimologik, por se është emën i një besimtare, emën e një gruet pejgamberit dhe nonës e pejgamberit, atë edhim, prandaj edhe është emën i pëlqyr dhe është mirë që të mërtohon qikat bjet tona. Dhesa, pytja tjetër e para ishte? Pra, pytja para ishte që, thëtë, më ka po angthi që 5 vite, që fa në është angthi? Angthi, shumicën në rastëve është sulmi gjinve, është sulmi gjinve dhe i surman njerëzit në gjumë, nuk është problem, inshallah, nëse lexo të ajetë kursia, dhe të thëtë, lexo të sfidovan, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, bjerë me abdest, lexo të sfidovan, lexo dy ajetët e fundit, surës Bekara, amen ar-rasul, dhe në fund, lexo kullu vallahin, kullu dhe rabbil falaq, dhe kullu dhe rabbil nas, tri herë për sëriti, duke i bashku dy shuplakat e durve, edhe duke me majë gjunës, duke pështyn tri herë, edhe duke thonë, o të bilhem, shtonë agjim, preke trupin tërë, ku të mërinë për para, dhe mrapa, ku të prekin durët e tua shuplakat që i ke pështyn me majë gjunës, dhe tri herë për sërite këtë. Inshallah, do të lirohësh për sulmeve të angfit. Assalamu alaikum, jam motra pra muslimanet, dhe ishte të pjesojën në ndërruar se ne kur t'i prejmë thonjët, ku duhet t'i lëmë ata, duhet t'i hedhim dikun apo qëfar? Hedhën, normal është që hedhën, për para i kanë shtinër dhe sot kushtet higjienike janë më të mira, mund të mlidhen me një vend edhe të hedhën nuk prish punë edhe nëse herdhen në bërlog. Pytja dytë kësaj motë thotë, a ban një grua e mbulua me dalë pa qërapa nëse ka fustan në gjatë dhe në fund të këmbëve? Selam aleikum. Nuk ban me dalë pa qërapa para burave të huj. Pa tjetër du të me pas qërap edhe qërap të cilat nuk e përshkruj, nuk lejen më upa në gjyra e lekurës se grusë. Selam aleikum, i përshëndes juve në studio dhe hoxhën Irfan, Allahu është përbleth me gjenet e kam një pytje. Pra, sa bashkëpunoni hoxhallar në mëzrete për pyetja këti dëgjuesit të është? Bashkëpunimi është normal, do të thotë, derin tani unë nuk e di, unë për vete për flasë, unë nuk ka hoxhë me cilën nuk flasë, dhe më thonë me gjithë
flas elhamdulillah dhe mundohem që sa herë që takohemi, rrim bashk apo kërkon nevoja që të jemi pranë tyne në organizimet davetit, mundohemi që të jemi bashk me tane. Për tjerët nuk di si që ndronë situata, por e di një sen se në kanë lotë gjemati ku në shohen në fotografi të nejtë gjallarët bashk, a shëqër që ju pon bashk, a shëqër, është ma tepër si një loj propagandë se hoqët s'jen bashk se sa që është një realitet. E për mësus në tërsimtartë, inxinjerët, doktorat, kërkuj zjëta qëqër që ju pon doktorave bashk. Po gjallarët sa herë në shohen bashk në përtubime, për sëri dhe gjoj në për komente, shof në për internet, qëqër që ju pon bashk, qëqër që ju pon bashk, që më duken të teprume edhe shumë interesante pse është mendimi se nuk janë bashk. Të mos jesh bashk me dikon të në mendime, në fetfa, nuk do të mos jesh bashk edhe me personalitetin e ti. Ka mundësi që unë me një kolegë të mos jemi të dytë të një mendimi, por dalimin mendime nuk guxon me bëhë dalimin në zemër. Zemrat tona janë, inshallah, me njëri tjetërin për kundra zina bëhët qefi kur shohim për gjallarëve tonë të cilët bëjnë davet, qoftë mranda, qoftë jashtë, dhe shpresojmë në bereqetin që Allahu të jep bereqet se hoxha i suksesshëm do të thotë sukses i davetit. Hoxha i pasuksesshëm do të thotë stagnim i davetit, i thirrjes në rrugt të Allahut tale. Prandaj më tepër po më duket një lloj fjalësh dhe një dyshim i paqer i njerëzve se hoxhat nuk kanë mohabet se sa që është një realitet në teren. Në gjithdo me gjithis që kom pa që t'i kush i ka thirë hoqet, e di se gjithë jenë përgjeq atyne. E këta që është përështrejnë pyytje, a shqyqër që ju pa më bashk, ju themi, a i ke thirë në erë hoqet bashk që s'të kanë ardhë bashk. Thiri, këshyra për të venë edhe për të bohen, për gjallarë. Dhe vazhdojmë me disa pyytje të fundit, hoqën të ruar, thotë, selamu alikum, jam një motër nga Preshiva. Dhe kam një pyytje për hoqën ndërrum, Allah ndërrum dhe ju për këtë mundësi që po na jepni. Thot pytja është kështu, unë thot jam e sëmumë prej magjis, ndodhë shumë herë që nuk e plëtsoj kërkesin e burit në shtratë, përshkak se nuk ndije mirë, a me malkojnë me laiket mua për refuzimin me arsye se nuk di shumë, pra nuk është në gjendje. Pastaj thot shpejt bje në dashuri, kam frikë shumë dhe farës unë e uli shikimin në meshku gjatë rrugës, pastaj thomë se unë po shikoj qëfar kam. Dhe lutëm një këshilë se si të shërohen prej magjis, se shumë rukje kam bënë, por s'po kam suksese. I fali pesë ko namaz, dhe por shumë në namaz kam vështirësi, shumë lukti me shtrëngon dhe mendime, palidje me vinë, kështu me rathët një këshilë nga hoxha. Pra ka thuaj se dy pytja, pra pytja parë në shërëfuzon kërkesin e burit në shtratë, dhe pytja dy që nuk mund t'a ullë shikimin gjatë rrugës në venshkojt e hujë. Refuzimi i burrit nëse ka arsye shëndetësore ose mentale, sikur tash që dyshon në sulmet e gjinve, është refuzim i arsyetueshëm të Allahut Teala, kur ka arsye shëndetësore. Dhe burri duhet kuptoje, do thotë gjendjen e bashkëshortës së vet, dhe të ketë mirë kuptim për gjendjen e saj, inshallah nuk ka gjunah të Allahu Teala nëse e ka arsyetim gjendjen e saj shëndetësore. Por duhet më mundu në herë edhe nëse nuk përkon me gjendjen e saj që ti përgjigjet të burit për mësë me leju që buri Allah në rujt me bë harame. Dhe sa shqiqimin e të hujt, kërkos të rejmë të Allahu Teala që Allah me të rujt shqiqimin, se edhe për burat është ndalun shqiqimin femrat e huja, po edhe për femrat është ndaluar shqiqimin e burët e ujë. Që të dy paret ka mundësi që të ndikohen prej gjinive të kunder ta të huaja. Përëndaj, lypë strehim të allautare, kërko strehim të allautare që me të rujtë prej kësa. Dësa, dyshimi ujë për sumë të gjinve, pasi qenke e anës prasheves, është mirë të zbrit një diri në gjilan, në pëdi në anën e ujë, a kemi dikont prej ogjallarve që lexojnë Kur'an dhe bëjnë rukje me lejen Allah Teala, por në Gjilan e di është hoxha Lukman Neziri dhe hoxha Bashkim. Kini dy hoxhallar dhe unë kisha me ju preferu që
zbashku me shokun e juaj me zbrit deri në Gjilan edhe me kërku që më lezu Kur'an. Allah ju sharoft, ju largoft bezveset edhe mendimet e këqija Rabbi. Dhe pyetja para fundit, inshallah, thot selam aleikum, i përshëndes një motër nga Hungaria. Thot i kam dy pyetje për hoxhën e nderuar, Allahu e shpërblyft me xhenet, elhamdulillah, dhe i fali 5 kohët namaz, po ashtu edhe të hanën dhe të enjtën agjëroj. Po jam habituj, thot, duke gatuar, e kam ngrënë një lugë kos, a kam agjërimin apo e kam prish? Pyetja parë. Nuk e prish, inshallah, harresa. Për arsye se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë hadithin Buhari, Allah ju shen edhe ju jep me pi kur t'jeni të agjërushëm nëse nga harresa keni përdor ushqim edhe pije. Prandaj inshallah agjërimin e ki tamam, inshallah. Dhe pyetja e dytë kësaj motre thotë, kur të falë namaz i mshelë sët, se më duket se koncentrona në namaz më mirë. A është mirë kështu që po veproj apo mos kam gjuna, Allah është përbleft, selam aleikum. Pre sunetit është mi pas sy qelë edhe me shequ në vendin e sejgjës, jo me imbyllë sytë. Nuk është sunet me imbyllë sytë, por sunet është mi pas të hapën dhe me pas shequimin tek vendi ku i bën sejgjë. Dhe vazhdoj me pyetjen e fundit, inshallah, selam aleikum, thotë i nderuar, kam një pyetje, unë jam një motër muslimani, falë pra namaz rregullisht bashkë me burrin tim, por kam pas një problem me burrin më katratu, sa që nuk i kam prit. Këtë burrit, thotë, e ka në lidhje 2 vjet me të, ajo grua, thotë, e martune, por unë tash kam marrë vesh, por nuk kam mujt me dalë sepse kam fëmijë. Unë faktët i kam pa vetë me sy për burrit. Kërkoj që t'ja fali dhe thotë se s'kam ku gjo me ta. Dhonja kam fali, por kam frikë dhe shpesh me delë prej qefit dhe shpesh nuk kam djenja ndaj ti. Sëpse nuk e ka sharuar edhe është mirë pytjen, mirë po kuptojmë që ka qenë para dashurume me një grua tjetër, mirë por tash u zhda dhe i ka kërkuar kësaj gruës. Pra falje, kja i ka fali, por prap dyshon e të dhe nuk ka ndjenja së kusë e ka pasur më herët. Êshtë normale që me u luhat besimi i saj në këtë bashkë shërt jo të besushëm. Allah ja falë të këti me shku me po zina me një femën paftyri cila është e martume edhe shkon bën zina me një burë të martum. Kjo është si rezultat i përzirës e mejliseve, i përzirës e ndejeve ku bura dhe gra i shojmë se i përzin në dejet, e është normale që mundu të marë deri të harami me njëri tjetërin dhe deri të afrimi e psharak me njëri tjetërin. Shalla është ashtu si që ka thonë burri ju që është nda, i ka këput atë lidhje, letë bëjë e të betë Allah ta'ala, mas pa. Para se me kërku fali për ju, le të kërkoj fali për Allah ta'ala, që mos ta godetë ndoj dënim për Zotit vetë. Dhe nëse është në atë vend të juin, a i femen, mos ka boni me lanë, me u fut në shpit juin. Është mirë, ndoshta që edhe tërsisht me ndru dhe vendbanimin, nëse është në vendbanim të juin, që me ndru ndoshta dhe qytetin, me u largu tërsisht për asaj cire i ka bo diri dje fitne dhe mu largu. Dhe më mundu, inshallah, me e për cilë, se vërteta është ndryshu. Ndryshimet e juja jërë normale për gjithë njëri, cili e ka humbë besimin të partneri vetë, dhe është shumë normale këtë ndryshimi juaj që bëni. Por, inshallah, del fundi, ashtu si që është duke pretendu se ka bëtë të ube dhe shpendu dhe i ka këput lidhjet. Po, me gjithatë, po, qëndojnë atë që është mirë të ndrohët i tërë vendi dhe të dilet me një vend tjetër lërk ati vendi ku është ajo e e femën e patup shme e paftyr. Të ndërruar dhe gjuva së lëzë dhe motra të radipindimit, pra ishëm se bashën gora 14 dheri tani, arë sa shënon ora pra 15-23 minuta, pra dhe gjuva në përgjigjet e hoqës të ndërruar i fanë saliu për mes telefonatave dhe për mes mesajëve. Një jetë kërkojmë halal nga dëgjusit tanë të cilë dhe nuk patu mundësi të alizojmë mesajnë e tyre, mirë po shpesojmë që do të takojmë edhe herat tjera, ho gjëndëruar Allah të shpëblef ty për pjesëmare në emisionin tonë dhe për përgjigje tuaja. Allah i shpëblef të dhe juve edhe gjithat e vleze dhe motra tona kudo qofshe,
Allah i shpërbleft për interesimin e tyre që po e bëjnë për çështjet e dinit tyre. Allah e përmirëson gjendjen e tyre, Allah e përmirëson gjendjen e familjarëve tyre, burrave, grave tyre. Ose harroni vëllezërit e juaj, familjarët e juaj, që Allah t'i udhëzojë ata, mos harroni vëllezërit dhe motrat e juaja po ashtu në Siri. Bëni dua namazet tuaja për vëllezërit dhe motrat e juaj, që Allah t'u lehtësojë gjendjen e cilën gjendën vëllezërit tonë synit. Allah i shkatrov zullumqarin, krye me besharin. Allah i uadhash dënimin meritor, mos i harroni në dua ata dhe lutuni kundër zullumqarve. Allah inshallah në edhash inshallah që dalim të pastrum për gjunave për kësaj bote. Allah i ofalt juve dhe neve mëkatet, mëshimet tona cilët i bëjmë. Allah i në aboft inshallah që të kemi pasars të hajrit jara, të kemi evlat namazit, të kemi qika që t'i edukojmë në frim të islamit. Allah inshallah mangësit tona në imbulon, nuk i zbulon dit gjukimit. Allah në ta koft gjithmo me gjdiset hajrit, Allah në ta koft në gjennetin firdaus të gjith me ju dhe me gjith dashamirat ton, kërëm Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aleikum salam, hoqë ndërruat, të ndërruat dhe gjuës, edhe unë një përshëndes, pra me salamu aleikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Dhe burit për mësë me leju që buri Allah në rujt me bë harame. Dhe sa shqiqimin të hujt, kërkos të rejmë të Allah të ala që Allah me të rujt shqiqimin, se edhe për burat është ndaluar shqiqimin femrat e huja, po edhe për femrat është ndaluar shqiqimin e burrat e ujit. Që të dy palët ka mundësi që të ndikohen prej gjinive të kundërta të huaja. Prandaj lyp strehim të adhautare, kërko strehim të adhautare që me të rujt prej kësa. Dësa dyshimi ju për sumë të gjinve, pasi qenke e anës prasheves, është mirë të zbrit një diri në gjilan, më pëdi në anën e juj, a kemi dikont prej ojëllarve që lexojnë Kur'an dhe bëjnë rukje me lejen Allah Ta'ala, por në Gjilan e di është Hoxha Lukman Neziri dhe Hoxha Bashkim. Keni dy ojëllar dhe unë kisha me ju preferu që zbashku me shokun e juj me zbrit deri në Gjilan edhe me kërku që mi ju lexu Kur'an. Allah ju shëroft, ju largoft bezveset dhe mendimet e këqija Rabbi. Dhe pyetja para fundit, inshallah, thot selam aleikum, i përshëndes një motër nga Hungaria, thot i kam dy pyetje për hoxhën e nderuar, Allahu e shpërbleft me xhenet, elhamdulillah, dhe t'i fali 5 kohët namaz, po ashtu dhe të hanën dhe të hajnë në xheroj, po jam habit tuj, thot duke gatuar, e kam ngën një lukë kas, a kam agjerimin apo e kam prish, pyetja par. Nuk e prish inshallah harresa, për arsye se pejgamberi alayhis salam ka thonë, hadithi në Buhari, Allah ju shen edhe ju jep me pi, kur t'jeni të agjerushëm nëse nga harresa keni përdor ushqim edhe pije. Prandaj inshallah agjerimin e ki tamam, inshallah. Dhe pyetja dytë e kësaj motre thotë, kur të fali namaz i mshelë sëtë, se më duket se koncentrona në namaz më mirë. A është mirë kështu që po veproj, apo mos kam gjuna? Allah është përbleft, selam aleikum. Pre sunetit është mi pas sy qelë edhe me shequ në vendin e sejgjës, jo me imbyllë sytë. Nuk është sunet me imbyllë sytë, por sunet është mi pas të hapën dhe me pas shqeqimin tek vendi ku i bën sejgjën. Dhe vazhdoj me pyetjen e fundit, inshallah, selam aleikum, thot i nderuar, kam një pyetje, unë jam një motër muslimani, fali pra namaz rregullisht, bashkë me burin tim, por kam pas një problem me burin me katrathu, sa që nuk i kam prit. Këtë burin, thot e ka në lidhje 2 vjetë, me të, ajo grua, thot e matune, por unë tash kam marrë vesh, por nuk kam mujt me dalë sepse kam fëmijë, unë faktët i kam pa vetë me sy për burit. Kërkoj që t'ja fali dhe thot se s'kam ku gjo me ta. Dhonja kam fali, por kam frikë dhe shpesh me delë prej qefit dhe shpesh nuk kam djenja ndaj ti. Sëpse nuk e ka qaruar edhe është mirë pytjen, mirë po kuptojmë që ka qenë para dashurume me një grua tjetër, mirë por tash është da dhe i ka kërkuar kësaj gruës
Pra falje, kjo e ka falë, por prap dyshon e të dhe nuk ka ndjenjën si kurse ka pasur më herët. Është normale që me u luhat besimi i saj në këtë bashkëshort jo të besushëm. Allah ja falë këti, me shku me po zina me një femën pa ftyri cila është e martume, edhe shkon bën zina me një burë të martume. Kjo është si rezultati i përzirjes e mejliseve, i përzirjes e ndejeve, ku bura dhe gra i shohim se i përzin ndejet, e është normale që mundet marë deri te harami me njëri tjetrin dhe deri te afrimi e psharak me njëri tjetrin. Shalla është ashtu si që ka thonë burri ju që është nda, i ka këput atë lidhje, letë bëjë të ubet Allah ta'ala, mas po, para se me kërku fali për ju, letë kërkoj fali për Allah ta'ala, që mos ta godetë ndoj dënim për i Zotit vetë. Dhe nëse është në atë vend të juin, a i femen, mos gaboni me elon, me u fut në shpit juin, është mirë ndoshta që edhe tërsisht me ndru dhe vendbanimin, nëse është në vendbanim të juin, që me ndru ndoshta dhe qytetin me u largu tërsisht për asaj cire i ka bërë diri dje fitne dhe mu largu. Dhe më mundu, inshallah, me e për cilë se vërteta është ndryshu. Ndryshimet e juja jërë normale për gjithë njëri cili e ka humb besimin të partneri vetë dhe është normale kjo ndryshimi juaj që bëni. Por inshallah, del fundi ashtu si që është duke pretendu se ka bërë të ube dhe shpendu dhe i ka këput lidhjet. Po me gjithat po qëndrojnë atë që është mirë të ndrohet i tërë vendi dhe të dilet me një vend tjetër lërgë ati vendi ku është ajo dhe e femen e patut shme e paftyr. Të ndërruar dhe gjuhës e lëzë dhe motra të radipindimit, pra ishëm se bashkë nga ora 14 deri tani, është sa shënon ora pra 15.23 minuta. Pra dëgjuan përgjigjet e hoqës ndërruar Irfan Saliu për mes telefonatave dhe për mes mesajëve. Një jetë kërkojmë halal nga dëgjusit tanë të cilë dhe nuk patu mundësi të alizojmë mesajën e tyre, mirë po shpesojmë që të të takojmë edhe herat tjera. Hoqë ndërruar Allah të shpëblef ty për pjesëmarën e misionin tonë dhe për përgjigjet tuaja. Allah i shpërbleft edhe juve, edhe gjithat e vlezë dhe motra tona, kudo qofshe. Allah i shpërbleft për interesimin e tyne që po e bëjnë për çështjet e dinit tyne. Allah i përmirësoj gjendjen e tyne, Allah i përmirësoj gjendjen e familjarëve tyne, burrave, grave tyne. Ose harroni vlezërit e juaj, familjarët e juaj, që Allah t'i udhëzojë ata, mos harroni vlezërit dhe motrat e juaja, po ashtu në Siri. Bani dua namazet tuaja për vëllezërit dhe motrat e juaja që Allah t'ua lehtësojë gjendjen e cilën gjendën vëllezërit tonë. Faisait tension.